Për teatër çmimin pavarësia 2022, çmim ky i cili është themeluar me rastin e 10 vjetorit të shoqatës pavarësia në Shtetgart dhe ju ndahen çdo vit krijues dhe më të mirë konkurues të artit dhe letërsisë. Me knasin njoftojmë se në mesin e 10 krijuesve që kanë marrë pjesë në konkursin e si vjetër, nga komisioni vlerësues i shoqatës pavarësia, fitues i çmimit pavarësia 2022, është vlerësuar poeti e shkrimtari Arbër Shabanaj me poezinë kushtuar Anton Çetës të detyruar Qielli i natës dhe yndi, të cilin e ftoi ta pranoj çmimin.